Dhe tani do të lidhem drejt për drejt me Rind Sarën, me këtë djalë i cili tashmë është goxha i njohur edhe për faktin se ja ka dalë mban, ka mundur koronavirusin, por vazhdon karantinën. Rind, mirëmëngjes, mirë se erdhe në ABC-n e mëngjesit. Mirëmëngjes, Keli. Tani unë e di që ti je më i famshëm se unë në këtë moment, se Fevziu, se... Madje edhe më i famshëm se Elvana Gjata, po ta marrim. Ajo që ke bërë është një gjë e jashtëzakonshme, sepse ti normalisht je shëruar, do thua është ti nuk e bëra unë me ndërgjegje, e bëri trupi im. Por ti ke arritur të mbijetosh dhe mbi gjitha sot je një mesazh i madh shpresë, sepse gjitha ta që mendojnë që mund të preken nga koronavirusi, mendojnë që ka prekur fundin e botës. Në fakt është një smundje, apo jo, që mund të kalohet. Besoj se është një grip, pak më i rëndë se gripet e tjerë që mund kemi kalu më përpara, po normalisht do në kujdesin më të masë se ato që ne kemi pasuar më përpara. Rind, ti si u infektove? Të them të drejten edhe vetë, nuk kam arritur të një konkluzion që të them që e këmora aktua po atje, po duke menduar se si shkoj persistimi i gjendjes time, besoj se ishte... Ajo temperatura që unë për 7 ditë kalova në shtëpi, e cila shoqëroi me djersë dhe normalisht pastaj filloi dhe edhe imuniteti i ra. Më pas, nuk e di, ndjeva atë vështirësinë që s'kishte ndodhur asnjëherë, duke qenë se bëj një jetë aktive, jam gjithkohës me sport, jam marrë për 25 vite, 6 herë në javë ushtroj sport. Ndjeva të vështirësinë që basin bori për shtypje dhe më qoj deri tek ajo që të shkoj në të paraqitem pranë spitalit sanatorium ku desha të bëja një kontrol më të detajuar. Aty pastaj u konstatu që pas një skaneri që bëra diçka nuk shkojnë mirë përse i përket pulmonëve. Më pas edhe specialista, doktora që ishin prezent, vendosin që të bënim tamponin ku të shikonim në detaj dhe të ndanim specifikisht që ishte apo jo një rast me koronavirus. Më pas aty u shoqërua më njëherë pas tamponit në spitalin infektiv, ku pritëm dhe përgjigjen. Pas përgjigjes pozitive, më njëherë në pavionin e spitalit infektiv. Si e ke përjetu momentin kur thanë që je pozitiv me koronavirus? Faktikisht më duke një diçka e çuditshme, duke menduar shëndetin tim që jam, s'kam pas asnjëherë probleme, falë mbase dhe gjitha sajtë kohë që kam ushtru sport dhe jam ushqyer mirë, pa abuzuar asnjëherë në asnjë gjë, as duan, as alkohol. Më duke diçka e çuditshme, po mendoja se është diçka që duhet ta kalojmë, pasi edhe ky ishte një nga ato griper të cilat ka prek gjithë botën, po ka nga ato që doja dalim. Në basë është pak më i vështirë për moshën e tretë, jo për neve që jemi pak më tri. Ti në historinë tënde personale, shkove deri tek vendosja oksigjenit, apo thjesht që ndrove në spital dhe more mjekimin e duhur nga mjekët? Faktikisht nuk isha në atë gjendje që të mbaja oksigjen. Në basë e kam vendos një ditë thjesht për ta parë se a do më dimonta, apo jo, si... terapi oksigjeni, po nuk është se e kisha të nevojshme, në basë isha në gjendje që mund të bëja frymarrjen më të lirë vetë naturale se sa shoqëruar me oksigjenoterapi. Ti ke kaluar disa ditë të cilat e shndërrojnë jetën e njeriu, domethënë ti sot nuk e rindi që ishe për para një muaj, domethënë sot me siguri e më i rritur, më i qetë, më me eksperiencë, sepse kjo loj aventure, dëmën, është takosh në një farë mënyrë e fundin. Aqë më tepër që ti ke pasur në një dhomë, një personi cili nuk e doli, apo jo? Kur ja tje, në basë është koha për të reflektuar, ose është koha që ti vlerësosh gjërat më mirë. Gjithmonë kam pasë, si që thashë, fjedhim një jetë aktive, nuk kam pasë tës njëherë një moment pushimit. Falë edhe punës time që bëj, po falë edhe sportit që jam marrë gjithmonë. Po gjendja kur shko në spital është nuk është më në dorën tënde, kështu që ti je i detyruar që të ndjekësh ato urdhrat dhe terapitë që mjekët kanë caktuar për ty. Po aty nuk është lehtë për asnjë, sepse dikush është pak më rënd, dikush është pak më mirë, pastaj është edhe tjetra që në spital kishte shumë persona që ishin shtruar edhe nga patologjitë më parshme.
E normalisht ishin në një fazë që kishin edhe problematike në tyre që kishin pas më përpare dhe ishte shtuar dhe koronavirus. Kështu që mbase edhe për ato ishte më vështirë e për mu pak më lehtë si isha më shëndetshëm. Ndërkohë, kur në momentin që ti mësoje lajm që filani nuk ja doli, ti vetë si e përjetoje gjithë këtë histori, domethënë. Emocionin më të madhe kalova kur një njeri që ishte pranë në fjalë lëdhomën time, i cili edhe pse ishte i ri, i shëndetshëm, s'kishte pas probleme as ai as më përpara, arrin në një pikë që vështirësohet frymëmarrja, nuk mbushej dot më me frymë. Normalisht, edhe pse ishte edhe me oksigjenoterapinë. Ishte diçka e vështirë, ta mendosh dhe ta përjetosh, por duke mendu se isha i fort dhe nuk e kisha atë problem, mendoshe që t'i jepja kurajo gjithë atyre që kisha aty pra. Sot gjërat kanë ndryshuar, sepse ti sot je në shtëpinë tënde, domethënë dhe jeta jote pak nga pak do filloj të marrë rutinën e zakonshme. E ke pas merak që njerëzit e shtëpisë do ishin të shqetësuar nga kjo histori, me siguri kanë qenë të shqetësuar. Faktikisht kanë qenë, normal që kanë qenë. Edhe unë isha shumë i shqetësuar për to, për si duke parë gjendjen time që isha në spital, nuk dija në qofë sa ato ishin të infektuar apo jo. Nuk e dija se a kishë gëzonin shëndet të plot apo koronavirus ishte prezent dhe të kato. Për si nuk ishte bërë një test, edhe nuk ishin edhe simptome. Sot janë shumë mirë, jemi në shpitë katër bashkë, normal unë jam pak me distancuar kujdesëm në dhomën time. Por gëzojnë shëndet plot, nuk kanë asnjë problem, janë mirë me shëndet, deri tani s'kan pas asnjë problem. Ti fizikisht si ndihesh? Jo, jam mirë, jam shumë mirë. Ke filluar të bësh ushtrime në shtëpi apo ende? Kam filluar të bëj pak ushtrime, pasi më ndihmon duke qenë se ka qenë një trup që ka qenë aktiv gjithkohës dhe të binë një qetësi totale, besoj se ndodh ajo vazo konstruksionit që qojmë në të venave, ku shtrëngohet dhe rritet pak pulsi dhe ritmi zemrës. Domethënë, kondicioni jot atletik nuk është akoma 100%, domethënë. Diskutohet, pasi kam pothuajse që me datën 5 që jam në një gjendje, mi fjalë, spitalore, ta themi, shtrirë dhe duke kaluar këto peripecitë e vogla. Ja, do të propozoj një gjë, domethënë ti me siguri je i mirë njohur me këto lloj ushtrimesh, por ne kemi nisur prej ditësh tashmë me Klodiana Shalën, ti e ke dëgjuar kampionin tonë të atletikës. Patjetër, kam kolege. Klodiana ka filluar të bëj për ABC-n, bën seanca 10 minutëshe çdo ditë, si të stërvitemi në kushtet e shtëpisë, domethënë dhe hidhi një sy, nuk është se do. Atje. Por me kënaqësi. Më duket shumë mirë që njerëzit tashmë janë duke ngrën ata që kanë mundësi dhe ndoshta shtojnë në një kile, domethënë që ta ndjekin këtë lloj mënyre. Vajs është edhe koha e duhur që të kujdesemi pak edhe për veten tonë, për shëndetin tonë. Kemi 24 orë në dispozicion, duhet ta gjejmë kohën që të bëjmë edhe diçka për veten. Dhe kur themi diçka për veten, bëhet fjalë për kompleksin e vetes, sepse fillon këtu, apo jo? Bëhet fjalë, që të kujdesi, gjëja më rëndësishme, që është higjena jonë personale dhe normal kujdesi ndaj masave që dhe mjekët specialist kanë dhënë, deri tek ushqimi, deri tek aktiviteti fizik që mund bëjmë në shtëpi. Tani që jemi gjithë në karantinë, me siguri që ka plot njerëz që të marrin telefon dhe thonë, si ta bëjmë sot çmendëm? Është që kur u lajmë u bë publik, faktikisht ka qenë situatë edhe për mua bajse pak e rënduar. Shumë mesazhe, shumë telefonata, shumë persona të cilët duan informacion, duan të ndjejnë atë ndjesinë se si e kalova unë, çfarë problematika kisha, simptomat e para, çdo gjë tjetër. Jam munduar 100% që t'ju përgjigjem gjithëve në mënyrë sa më pozitive që edhe ato ta marrin lehtë pa stres dhe ta kalojmë gjithë bashkë këtë situatë cilën është vënë përpara. Erindi, je shumë i mirë sepse ke vendosur që historinë tënde ta tregosh dhe mund të kthehesh në një shembull pozitiv. Kemi nevojë për njerëz që na japin me doza optimizmi pikërisht kalimin e kësaj betaje të vështirë. Të përshëndes. Të falenderoj dhe mbasë është një hapësirë që mund bëjë edhe një thirrje për gjithë qytetarët tanë që të qëndrojnë në shtëpi, kujdesen për njëri tjetrin, basë është momenti i duhur që të japim dhe marim dëshuri sa më shumë dhe duke e qëndru të gjithë bashkë në shtëpi.
Tungi dashur, gjithë mirat. Faleminderit, punë mbar dhe juve. Dhe është një mesazh me të vërtetë i jashtëzakonshëm dhe mbi gjitha është një mesazh i shëndetshëm. Do të thotë, qëndrosh në shtëpi, ruan veten, por ndërkohë mund të bësh dhe një gjë të shumë të mirë, sepse ritmi i jetës dhe nganjëherë vështirësitë e saj na largojnë nga shtëpia, na largojnë nga marrëdhënia që mund të kemi me njerëzit tanë më të dashur dhe më të afër, sepse mund të njohim më pak fëmijët, mund të njohim më pak bashkëshortë, mund të njohim më pak prindrit. Dhe pikërisht ky moment mund të jetë shumë i mirë për ta rivendosur këtë lidhje dhe nesër pas nesër, kur të jemi të gjithë lirë, ritmi duhet gjetur në atë lloj mënyre që mos cënoj këtë gjë të jashtëzakonshme që kemi, që është familja.